Besoj të gjithë I keni parë videot virale që janë bërë së fundmi, pjesë të gjitha rrjeteve sociale në Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, ku një vajzë duket në këtë video që është publikuar. Gjithashtu kanë reaguar shumë personazhe të njohur publik dhe jo vetëm. Për videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Për mbar opinionin publik shqiptar se si mund të transmetohen pamje të tilla ku mund të cënohet jeta e një vajze. Nuk është rasti I parë dhe I vetëm që publikohen pamje jo të denja për publikun, por gjithashtu nuk është rasti I parë që shumë figura të njohur publike mbështesin dhe nuk dëshirojnë asnjëherë që të ketë raste të tilla. Efi së fundmi e ka ripostuar në profilin e saj në Instagram duke reaguar. A mbani ju përgjegjësi për çfarë do të bëj vetes kjo vajzë pasi të shohë këto pamje? Turp që jemi në një vend kaq të neveritshëm, ka thënë Efi, duke publikuar edhe storyt në vijim.